ndaluar makinat, e ky sheshi këtu. Po s'kan qenë vera, se tash ishte me vera. E ky sheshi këtu edhe dita bin diku aty në atë dalë aty. Po. Në këtë kthejsh. Nuk ishte shumë dhera këtu, se këto janë edhur më mbrapa këto, pastaj kishte kthesa kështu, shumë kthesa ka pasur, po diku aty edhe po transheja ku mund të ketë kalon? Transheja kalonte atje, edhe kalonte gjatë gjithë bile vetë të shikoj një herë për kuriozitetin mbas e gjem në një pjesë, të shikojmë çfarë terrace apo tjetër. Ku niste këtu transheja? Sa pra aty në ferrat, në ku fillojnë ato pemtë para. Zbuluar transheja nga terracimi. Zbuluar nga terraca, më poshtë akoma. Po këtu diku. Ku janë ato ferra sepse tash është bërë, ku është pema madhe dhe ku janë këto shkurrit këtu? Mund këtu poshtë. Po vendi Poshtë pemë, para se të vesh te pemët. Para se të vesh te pemët, po para se. Aty diku atje. Atë Bajrami thonte lart, domethënë po aty lart, po kjo që është bërë si terracë, kupton? Atë është jo, të shkojmë këtë për të saktuar vendin e kam thënë. Diku mundet të ketë mbetur në një pjesë trashe. Ne të gjejmë trashen, edhe në vazhdimin e trashes, pastaj ajo mund ta çojë shumë më afër, tek ta këtë 12 metra, 13 metra, pas do të kemi kaluar me kupomat të këra, i kemi gjetur këtë dhe i kemi hedhur, domethënë atje. Jo, për tash do të kalojmë, do futemi atje po. Do futemi patjetër. Ajo është baza e kësaj punë. Metra ka qenë, po gjithmonë kemi aks trashen. Ju në qoftë se doni tash, ne mund të vëmë takojmë nga ata oficerët që ka qenë aty. Po mirë shumë do të jetë. Edhe ai është këtu nga Pogradeci, nga ata çollakët. Shumë mirë. Dhe mundet të vëmë të takojmë, ta bisedojmë njëherë me ata. Ai tash duhet vi të shkojë këtu në vend të orientohet, po mund na jap në një mendje. Mund ta japë një mendje. Edhe me kë mund të bisedojmë në fshat. Po. Edhe me ka oficer tjetër që ka qenë para ti mbase mund na japë një mendje. Atje është ka qenë pikë ushtarake bataljon aty. Unë do të pyes një dy oficera për punën e trases. Sepse ata kanë bërë stërvitje këtu, edhe e njohin vendin me fjalë. Bunkerat e re ishin bunker do të bërë kështu me trar, me drasa, me kështu ska, pas me betonë me ashtu. Lufta italo-greke u bë për një periudhë të shkurtër, nuk u bë për një kohë. Jo, mirë, ai ky më ka pasur trashe Bajrami. Edhe unë kam të shkruar, i kam dy deklarata në trashe. Edhe ky e ka paskujtuar Bakiu e ka thënë trashe. Nërsa në deklaratën që ka dhënë kur është bërë hetusia i Kadrias Biut, dhe që ai ka deklaruar këtë punë, e ka deklaruar këtë gjë, flasim për 83-shin tashmë. Ne kupton, flasim vonë. Ai përmend të emrin bunker. E kemi fut në bunker këtë. Kështë dokument duhet të pyes në dy nga këta oficerët që kanë qenë aty në atë pikë. Dhe që kanë bërë stërvitje këtu në këtë zonë, me fjalë ata mundet na thonë një gjë më konkrete këtu. Se trasen e mbaj mend edhe unë, se unë kam vajtur për gjatë. Këtu ka qenë? Diku, me fjalë në këto dy vende këtu ka qenë edhe vazhdonte deri poshtë. Duhet fiksu ku ka qenë transheja që të gjesh distancën më të afërt. Se ato nuk kanë dashur të jo po fal ato sepse edhe në blusë rrugës më çanu doni ta bënin aty rrugës. Kështu që ato pastaj mund të jetë spostu, kjo mund të jetë po nuk kishin dritë me pa që të shkonin më lart. Po ishte drita kësaj para makinës. Po sa i hedh dritën me makinës? Po te shaballet ka qenë. Këta të fshatit kanë punuar edhe këtu si ferm, kur ishte ferm atëre që u bën këto taracime dhe këto, edhe mund ta di. Që kam njërën për para disa vjetë kur kam qenë, kam marrë dhe kam pyetur ku që kanë bërë taracime. Dhe ato thanë që nuk kemi gjetur reshtë.
gjithë problemi ishte që mos kanë gjetur reshtë, thash atë ne po kërkojmë kot. Ato mundën kam dhe thanë nuk kemi gjetur reshtë. Po ato që kanë bërë taracimet, në qoftë se ne mund të gjejmë po prap ato se ky muhabet tash që kanë 90. Keni mbajtur shlimin për ndonjë emër jo? Në atë po jo. Që pyeta unë, është 1000 vjetër se mua me një fjalë, edhe thoshte që ka qenë, domethënë në atë kohë, ka qenë si përgjesi rinis, si thua, që merresh me rinin në këtë zonë këtu, edhe i kam dëgjuar këto fjalë, që atëherë, që kështu tha, janë pushkatuar, janë varrosur, tha 1-2. Mirë po, konkretisht mirë dhe pjesë nuk din gjë, vetëm çka dëgjuar kështu llafe. A di kur i ka dëgjuar mas 48-s që këte i denoncuan. Në gjyqin e gjyqin e Koçi Xhoxhës i denoncuan duke kujtuar se mund të ketë vrarë Koçi. Në fakt Koçi ka qenë, po ka pas qenë direktive. Jo, me këtë bazë ta kam fjalën që mas 48-s që është vërtet i mund të dëgjuar. Ama në intervalin 46, 48 në ato 2 vjet asnjë është bërë fjalë sepse kjo ka qenë më shumë sekret. Edhe gjatë kësaj periudhe që thonë ju nuk ka pas punime këtu. Këto janë bërë vonë nga vitet 60. Nga vitet 60 sa? Po rreth viteve 60 filluan domethënë që filloi edhe për punën e rrugës. Vitet 70 u hap rruga këtej pastaj. Po. U hap rruga këtu se shfrytëzoi pjesa e poshtme dhe filluan taracimet që filluan të mbillen këto pemët frutore që ishin, se këtu ka qenë pyll me gështenja dhe me shkure. Edhe si përfundim thotë që mora ishin kufoma, i kemi mbajt ne, nuk erdhi më Beqiri Shqeqe Panajoti. Nëse Bajrami tha që këtë radhë nuk erdhi, se ishte dinte që një ditë më përpara ka qenë në Beqiri. Dhe erdhi Panajoti në Shavalet, i ngarkuam në darkët vonë, masi era 2 kufoma. I shollëm këtu dhe këtu në gjetëm këtë trashen, i kemi hedhur trupat dhe në moment se majmen shumë mirë këtë bisedën, pra ne nuk dhe të të nëzorëm këto lëpatat gjenjere dhe unë pata frikë, fjalë për fjalë, që majmen shumë mirë, pata frikë, nga që ma kishim bërë që kjo shikosh shumë sekretet, thash, mos ndoshta, unë do t'ulem për me i mbulu dhe kjo do t'ma fusë edhe mu, që të zhduk i gjurmët, edhe i mbuluam. Në që ai nuk flet për gërmim, flet për mbulimi, hullëm në një trashe, në që e gatshme, si gropë dhe i kemi mbuluar. Nuk kemi kërmuar dhe nuk kanë pas nevojë me kërmuar. Ata vetë nuk thanë gjë që ai Bajrami sidomos ose ky thotë më tillë që gërmuam apo s'gërmuam, vetëm që mbuluam. Jo, vetëm. E trasheja është paralel me rrugën. Se që kryq do i bëjnë ashtu se kryq po shpejt. Tërmit ajo trasheja është paralel me rrugën. Mund sepse pa eshrat duke sikur ai qëllimi kryesor janë eshrat. Inshallah zotë kemi mundësi që të T'ke një varë. T'ke një varë edhe të parehen si tu që ato të ketë, se ka ketë 21 dhe 22 vjeç. To janë një herë që utika i vëndi është edhe një gjë e madhe kjo. Vëndi që nga i përcaktuar pa ka shumë, është një dhënë goqa. Dhe është ndrysh ajo i kërkose në këtë vënd. Se puna e kësaj meshin eskavatore gërmoko. Velin të rasimet prapë ishin shumë të vështirë për të bërë një ulëmtim. Ishte shumë e vështirë për të bërë, nërsa me këtë aparaturë pastaj që e fillon të lokalizohet dhe e sjell, pastaj është shumë e kollajshme që në një copë. Akse pa diskutim që dilën që gjendën. Apo diferencohet ajo. Inshallah gjendet ajo gropa. Jo, e kanë përshkruar shumë qartë. Jo vetëm gojarisht, po do shkresërisht një dokument i fundit i kemi marrë tash i sanja 2-3 javë në përgjithësi. Po, që ishin në gjyqin e Kadria Shpiut, një nga këto ishte generali Qossi Kazan vesh i Pakistan. Dhe ishte shumë i ftillum Bakiu për fatin tim. Se ky tjetri që kishte shtikur ishte atë si tremun. Edhe kisha humbi shkreti një Bajrambulet. Kush do të tjerë? Kryetari i bashkisë ka treguar një predispozitë dhe një kështu si tu njerëz që lek me të vërtetë fare tesh. Në protokollin e vet. Selemi u papi. Makedoni që ti Osane, do kthehemi prapë. Apo e ke firmuar edhe raportin me kantorin? Po. Do të kemi më.
Unë kam idenë që edhe atje çdo të ketë pas natin, tjetër ajo zonë atje, me klubin e Konstantin. Do të kenë zonë shkret. Sepse edhe këto kampi kavaleshenca që janë bërë pastaj. Që i takon në mesin, i thotë midis kushtemit edhe qytetit, kjo zonë do të ketë qenë. I diku këtu në këtë zonë këtu të thonë. Arrozitja edhe kjo rruga, së të edhe kjo rruga më të mos këtë. Edhe kjo rruga këtë në rrënë. Dhe që në rruga në ne? Bërë të shesh. Atëre në dalja se rrugës shqipë? Monit. Edhe në noqa i kanë sjellë pasaj këtë. Ose mund të jetë kjo këtë. Kjo sonë. Këtë njësë kjo si paras balkonë, Si del në letë? Në gjysme me rrugës? Me gjysme, po. Kushe njësë? Në lakë që i këmë sa më lakë kombandjes, sa më lakë. Për nesëmën pasaj kanë marrë për i këtut, nesëmën i kanë rihap, dhe kanë ardhë i kanë ngritë të fomat në Ersin, në Sivërë, të ra muslu, i kanë marrë, i kanë ngritë, edhe ku t'i fshejmë, ku t'i ashtu, kanë t'i kujtë i nosha këne nga qafa ploqës. I kanë hypë po prapë ke njëjtë makinë, ke makina e komandantit dhe komisarit, kanë kënë 2 vetën ato, përse 2 të tjerë. Ne kanë shumë. Shkër një më fshatë? Shkër një më fshatë, ato besoj duhet din, ato duhet din, diqka, ato më regojnë edhe me gjërë, më tjerë. To si logikës të të shkojnë dritave. Logikës dritave, të në logika dritave është këtu. Makina është kryer këtu, dhe këtu ka shkujtë, dhe këtu është nivelli për. Atë i dhjë të rafët e në që shkojnë. Dhe po mirë, pa tonë, kanë shkëritur ju për kohë, të në të kanë pas. Mora veç dhe të një dritat, kërse makina qofte edhe që atje, apo qofte këtu. Dëmën, kanë tezu dhe këtu, dritat para për të sheshin këtu, 15 metra dhe në ajo. Të shë po të bishtë të shko shtë në vend, shtë nga pojnë dhe të tëra lartë, duke një si kanal, duke një këshuja, këtë të e më lartë, të shë të pozicion të rejë. Ja, këshuja, edhe të kanë dhe të kanal. Edhe kjo i takon të manë një bazën në nivellit, po të vishë, kjo vjen nivelli i jashtë. Nuk është aty lartë. Nuk është nuk të të lartë, kjo është në nivelli në rrugë. Po dhe si tanë ato si ushtarakisht, që duhet jetë ajo që duhet kapi nivelli në rrugës që të ushtarakisht.
Sa pas ama molli me qatë rrugë. Të thoshim tani. Ja, thëshim tani. U kuzera kim e ku I ka skara të I gratë kështu. Edhe ky e jep kështu si dal ke bum për plasit. Ngrihet e një pas e godet të del atje. Pa shumë bukur t'jenga. Ne kemi ardhur për një vaki që ka ndodhur këtu e kaq vite më përpara në 46-ën, në fundin e 46-ës, një 2 të rinj. I vranë dhe I futën në gjoll, atje në zall të gjollit, më në zall, pa shkuar në dushe mish, mas I mbaron. Të nesëme nga frika se mund të zbulojnë kufomat qente dhe mund të hapet që shiko këto shenga në taratisot, atëherë të erdhen po përsërin në darkët, I morën kufomat, I hypen një makinë dhe ju duk si vend më I mirë këtu në qafë të Ploçës, po pa mbërritur, aty kur fillon dheu, njëri prej këtyre viktimave zhdaja I, dhe kanë të drejtën të prejnë në një varr, mos jene në për kanale, mos jene, për kjo është të gjithë problemi që po I kërkon. Dhe jam interesuar për të kërkuar të gjithë ato si thua të dhënë ato shkresat apo aq sa na kanë treguar, vinë ke një trashe greke që pas ka qenë në anësor të rrugës në qafë Ploç pa mbërritur, domethënë aty ku thash në krahun e majt barazohet rruga me të. Dhe ne duam të gjejmë ato persona që e mbajnë mend në rininë e tyre përpara se të fillonte tarasimin në 72-shin, që e mbajnë mend tarashet greke. Si trashe, pa. Si trashe. Po, shumë I kanë mbuluar, jo shumë, po është e shkatëruar fare komplet vendi. Po, si vend, po. Edhe si vend. Po tarashen e mbani mend. Po. Ka qenë I thellë si trashe, e kujtoni si fëmijë? Ne po të gjejmë rrugën e trashes se kemi të kollajshme për të gërmuar. Kështu që në qoftë se ju bëni 2-3 veta ose edhe e përcaktoni që shiko këtu do të ketë, ne na ndihmoni jashtëzakonisht shumë. Po mi më e themi në ato sa mbaj me mend. Sa mani më nga Sa mbaj me mend si trashe, Vegelia po rinia. Gjithë është problemi. Sa do të vërtet aty pas se do dali? Po kështu, nuk mban mend që ka qenë përveç kësaj të trashes, ka qenë në një si tip bunkeri, në një pikë e veçantë jo. Vetëm si trashe. Jo, edhe si bunker. Që në kohën e Italisë. Po, në 41-shin. Bunker shumë betoni ka qenë apo? Betoni. Kjo është. Sepse ai thotë, ky që e ka lënë me shkrim, bile më mrapa ka vdekur si generale. Dhe ai thotë që kemi futur ke bunkeri, ai thotë ne I kemi varrosur ke bunkeri, na kanë thënë sikur ato e kanë bërë 10-15 metra, se s'ka dashur të largon shumë nga rruga, nga që I kanë varrosur natën dhe I kanë varrosur me drita makine. Dhe I kanë tutur me drita makine, ne po drita makine nuk shkonte shumë lart. Ne duam si njerëz edhe ato të ke një varre, kupton? Kuptoj. Vim afër tëmës, ta vej dajën afër tëmës, që ti prej neshtat atje. Afër tëmës që nuk e pak në taket. Në atje taket. Kaq një gjë njerëzore. Për miru pikshim gjene. Ndëri me respekt edhe nga familja. Jetë mirë atë. Kujdes, se ka ngritës. Kalofshi mirë. U fa kjo histori ka nisur rreth 20 vjet. Ka nisur kryesisht në arshivat e ish komiteti qendror, arshiva shtetit, pastaj në arshivën e Ministrisë Punëve të Brendshme, në arshivat e të ndjekurve politik historike dolën më mrapa dhe kështu krijua një dosje, po e vërteta është që sa na filla fare. I takon disa dekadave. Unë nuk egzageroj që të them ndoshta mi 50 vjet më përpara, kur unë isha fëmijë edhe në cilësinë e nxënësit të klasave fillore në shkollën dhe të Korriku në Durrës, kthehesha në pushimin e madh në shtëpi, që ishte shumë afër në shtëpinë e prindërve të nënës ose e gjyshës sime, edhe unë e gjeja atë ku nuk ishte asnjëri në shtëpi duke qenë. E kjo më trondiste shumë sikur. Edhe në këto të qara që qenë 2-3 rreshtën pa ta vënë veshin dhe për të saksuar, për të marrë vesh fjalët që ajo nxjerrte nga goja. Dhe më kujtohet që fjalët I takonin një djalit humbur, që ajo e kërkonte ose shpresonte që t'ishte gjallë. Dhe pastaj më mrapa me kalimin e viteve marrë vesh nga nëna ime, që në numrin e 4 motrave të tjera, 5 motra, dhe të një vllaj, ciklin e këtyre 6 fëmijëve e mbaronte edhe një 7 me emrin Skënder, dhe që fillma shkolle
ata për njerë inkuadruan edhe në influencën një shokët të mush. Na Kospiros inkuadruan në rinin komunistët kohës, po për të luftuar me anë në dorë kundër okupuesit italian edhe më vonë Gjerman dhe kanë pasur veprimtari goxha të dëndot asaj periudhe. Edhe luftuan për të kontribuar në këtë pikpamje. Dhe pastaj kjo mas çlirimit, ata pastaj duke u ndeshur me dogmën komuniste filluan të reagojnë. Edhe dikujt i shkelën në kallo duket nga këto që partia i solli me katapult në Durrës. Atëherë ata u shinjestruan që me që kishin dashurinë dhe respektin e madh të gjithë popullit të Durrësit, dhe me që në votime ata morën numrin më të madh të votave të propozuar nga vetë baza, atëherë dogma ose lista që kishte përcaktuar partia për të drejtuar qytetin e Durrësit nuk i takonte këtyre djemve që kishin parjarë goxha të fismë. Dhe ndoshta këto që janë shkaqet e para të pakën gjithmonë klas nga dokumentacioni i grumbulluar si qytetar, që ata i bëri armiq me këtë udhësi edhe përcaktoi përjashtimin nga partia dhe pastaj dërgimin në divizionin e 8 të Korçës, me që kur kishin luftuar kishin qenë të rinj, tashmë të vinin këtu si rezervist, por fati tyre ishte përcaktuar. Tashmë ngjarja ose intriga për eliminimin e tyre fillonte me dërgimin e tyre si rezervist. Me che ordine të soldi koqi, do në 28 e te gorda i koqi. Është përmendur në atë gjyq. Shumë e rëndësishme, kjo letamitatit shumë e rëndësishme, po dhe një Bekir Vula dhe Mithat Saçe, katër janë, si mas dokumentit që kemi qetë në arshivin e Komitetit Qendror. Është një listë mbrojtës Vula? Vula ka qenë efektiv. Jo, e ka qenë në shqipë stërvitjes në repartin e Daeshin që e ka marrë Bekiri me mbrojtës. I mbrojtës. Të nga Pogradeshit kësa që... Në mbrojtës e Qibas. Sështë mbrojtës. Jo, i mbrojtës. Në këto dy procese, kërkoheshin gjithmonë të merreshin elemente veçantë të ngjarjeve që kishin implikuar dhe kishin faje drejtuesit e ministrisë, për t'i veçuar dhe për t'i dëmnuar. Nësa gjithë intrigën të e ka bërë dhe të qërshani që ishen e duas, në që se kash. Dhe ku në panë zgjedhjet e këshillave, Komiteti Qendror i qoja vini një listë tjetër, ku mrejtë nga popullet dhe për ne këtë qunë to, dhe qunë to në këshë. Që që atërë i detyrun që të rishëmi, i qunë se rezervist për vishtu, mas i përjashtun nga partia, i përjashtun njërë nga partia, pili ka qenë një listë me 23 përjashtun antipartike o këtë gjithë. Dhe vëllëm të folë dhe dy partina, më vedhë këtë pjesë e ushtrisë. Në është të pjesë a ushtrisë, ose këto gjikata si diakono në qaporët, dhe këto ishim figurojshit këtë disa e 26 përjashtume. Dhe i deklaru si dhe Rakishov dhe në bërë presion të jasë zakonqët, i po nëso dhe përqisë të janë në grodë dhe shdukeni për fundin. Një për këta një dhe se ndaj kjo, në? Një për kjo. Unë do t'i formoj pa të shumë. Do shqipë. Ate kërboj. Po t'i bia, por të nëse isha da ka dhe me këtë jetë e në ty. Të rrofshin kine, shumë. Në tapë. Të kine që në një rrofshin, këtë dhe një. Jo më ullët. Jo be mollet të ullët. Jo, më falë, jo më ullët. Jo më ullët. Kito. Hajde si taj purë. Ikte serviciari, ore. Po i gërgjatër. Ikte i prezjari të shetë, ik.
Do digjet ajo. Ka që po të digjet kjo zona këtu. Edhe në hapet kjo vendi këtu. Edhe kalon dhe këtë pozion, pasaj të rride në atë pjesë dhe kështu. Po që këtu e deri atje me amolla, këtu do të shikojmë. Sa të gjejmë të ashejnë, e pasaj duhet ndjekim me të ashejnë me fadronë, se ndryshe me kra. Se këto ka qenë dush. Ishte pylla. Edhe ishte gro, po kështu që kooperativa i shkulli dushku në... Një pyetje, drejtimi Trashevs ka qenë kështu? Po, prandaj kështu. Që nga rruga kështu? Po, që nga rruga atë. Ne të si, me që thoni ju, ne do e nisim ke kjo kumla atje, ke cepi atje. Jo, shkon kështu, se... Mirë, ne bëjmë atë kuadratin tonë, kuadratin do e bëjmë sa është jo 30 metra, 30. Brënda kësajt, ne kemi ca aparatura që do shtrim tela, do ullim maramena, do regjistrojnë ato, punohet në kompjuter, del. Në qoftë se ka ndryshim të formacionit që është shtuar ajo, detyrimisht ne e fiksojmë. Mirë. Pasi kanë hedhur i kanë lënë dhe kanë ikur. Tani atë rëshe ka vazhduar deri në 72-shin. Në 72-shin pastaj përveç erosionit kanë qenë edhe taracimit në 72-shin. Ne kemi pyetur edhe me këto që janë më të vjetër edhe zotëri Hatë e din edhe me tash me Ibrahimin edhe me zotërin bisedojmë, nuk rezulton që gjatë kohës që janë bërë taracimit kanë hasën në kokë. Jo, as gropa të taratat kur bën nuk se po tash nuk diktohet dhe Natyrisht ato diç na nuk kërmojmë, duam një lloj leje që me lejnë e gjyshit që roqë, të bëhet puna, të bëhet një mirësi e mirë. Ky është një lek një. Këtë këta do jenë pjesë e një historie të dytë, pas realizimit. Jo, tashmë është edhe dokumentuar, unë nuk di të shpreh mirënjohjen. Ju shpreh mirënjohjen ju për këta banor. Për këta banor të kësaj zone, zotë Roqe, ne ndjejmë detyrimin të shpreh mirënjohjen për gatishmërinë, për korrektesën, për njerëzillikun, po jo vetëm këtyre zotërive që janë të moshuar, por edhe këtyre të vetërinjve edhe dje janë përpjekur të kapë të maksimojnë ta pastrojnë zonën sepse ndryshe nuk vendoseshin aparaturat për të shpresuar që të gjejnë kontrollet. Aty zeqë ose? A nuk ka bërë shpinë këtu larë? Në qështë aty. Vure këtë të shi? Ja, tamam. Leqo, këtë pasaj se ishë për zjetë shpëtum. Do e kalosh këshu. Edhe bëm edhe 4 pikete. Rutoloje ke baromina, se të themu si ta... Leqo, e kësa të beje dhe të shoje të jetë. Të rigje, Leqo. Drejtoje erë, Leqo. I dhe ke pema, Leqo. Edhe prej këtu. Edhe bëjmë 3 me 1 pikje.
Edhe atë qampën e zilës. Ose atë baterimin një. Jo atë, jo. Ajo s'më duhet hi që kanë. Ha atë. Më sipër leqo, kalon do të nga sipër? Ja të vene këtu. Mirë. Për ne frenda. Hajde. Ai jemi mirë, ai jemi mirë. Po çfarë edhe ne jemi shumë mirë. Luja të aparatin drejtësit më para këtu. A, tu s'ka nevojnë. Gjima në vis. Fute vrapit. Ju vete 4 tonë ca. Në qoftë se kjo vetëm një pjesë e faqes po themi kuadratohet, pjesa tjetër Një pjesë e një pjesë, nuk ka dhe më poshtë. Ta sjellësh pak drejt, tu, Edhe edhe ngjit një pllak. Edhe ta shkruar. më fill. Kështu menduam. Pastaj në të njëjtën kohë ideja mos me vu pllak bronzi me vida, po pa e luajtur gurin fare, vetëm duke ja bërë me pantograf këto gërmat, shumë pak fjalë, emrat e tyre. Edhe ashtu bëhet, s'ka ndonjë problem. Dhe në varësi pastaj nëse i gjejmë apo si gjejmë, sepse këta nuk Vetëm ato pa të shkruani direkt në gur, duhet të kenë ndonjë gjë të ndryshme që të pa diskutim, besoj që gjendet një mënyrë. Ne do të ketë ndonjë të flasim. që të duken ato. Atyre po t'i hapet kanali, pasi kanali t'i fut një Po pra kanalit po them ta ngjyrë dhe ajo me kanal, edhe kanali ta evidentohet ajo. Edhe evidentohet për një herë. Të mira. Shëndet. Ishte i vogël tani ta. Të mira. Nusen e djalit tim të mirë. Ishte i vogël tani ta. Të mira. Miltos Tiro është vllai I Nakos, a? Po. Nësa këtu Edhe Kristaçi ka pas një vllai tjetër. këtu është një dokument që ka qenë I këshillit të vdekjes dhe kjo ka qenë shumë interesante në vite, kjo është marrë nga Ministria e Brendshme. Pikpamjet e tyre mund të jenë të ultimajtës europiane. Dhe këta e konsiderojnë që jenë socialdemokratë. Do të thotë që ata kanë bindje të Malta, dhe nuk është I vetmi që ka këtë bindje të Malta. Por problemi më është që duan detyrimisht të thonë që nuk jeni në lindje e Malta lindjes, por jeni Malta perëndimit. Dhe shumë për tyre dhe duke deputetëve na kjo, se nuk është se nuk kanë bindje si demokratë. Por në fundit ata duan Zefmala, gjithë grupi tyre, Zajfundot gjithë e duan, janë të majtë. Por janë të majtë
të Europës. Këta janë të ri të cilët e kanë menjën ke brëmet e vallëzimit. E kanë marrë mendim tek këto. Argumenti i Bajram Vullës ishte që ky Skënder Qela me shtojnë pyetje ç'është ky tension akoma që vlen ç'është kjo gjendje lufte kur ne fituam luftën. Dhe që kuptonin komunizmin si një shprehje të demokracisë dhe kishin luftuar për patriotizëm, për vend, nuk kishin luftuar për ideologji dhe ne nuk kemi në gjendje të japim përgjigje. Dhe Skënderi dinte fare mirë që atje do ta pushkatoshin se para të punë kishin çuar, kishin izhëdu. Janë kaq të varfër sa ju neren edhe në Awan. Bas luftës, kush të erdhi me letrën në dorë, të kam zënë dhe ti, jo vetëm që agrise letrën, por e zhduke fizikisht, dhe natyrisht, nëse nuk është zhduke fizikisht, nër vite në rriti një moment që ishte një vdekje pa mbarim, kur i tha. Si non parla, se io, si non parla. Hajde, profesor. Po për ne na ka dalë një diçka që duhet përmuar në katër profilat e ta. Edhe me distancë pa vota të gjatë. Ta shenjë të gjatë, 2 metra shënë. Okej, do të vizon, ato lidhen njëra me tjetrën janë një. Deri ke profili 4. Ke pesa e kemi qikë si me... Më mirë që ti bëj kjo tamam se kjo i ishtë. Deri këtu është punë e kësaj. Pëse kalojmë me të shofim atë. Bëritësi, profilit e me të gjitha e prandaj them që... Se la vedo në diçka. Jo, e kam i gjithmonë të gjithë, ne na këllon në i herë dhe në i gabim, ta përdun ta. Pasaj juve u shpjegojmë atje i kemi printuar, ne i kemi bërë, po këto janë puna që ka bërë zonja Violeta. Kjo është profili 2. Kjo është profili 3. Kjo profili 4. Të jeni herë për shumë. Edhe kjo është profili 5. Korç po gradec. Pika e parë se... Nga profil 5 metra, nga piketa në piket 2 metra. Është në tonë shkallë, Jo, në shkallë. Ja, mirë, kemi... Mi pra, 2 metra është hapësira mes 2 profileve, 2 piketa. Nuk të vonë nga cepi rrugës. Nga cepi rrugës, do më hëllon, ja. Ullu të shikëtu se paka shumë. Ke profili 4, më si për mela, ngushtojt vete kjo, vete 1 metër, 13-14. Kjo si përfaqja nga lartë, kjo është përredi nga lartë. Ta shine në profilin e parë, në del në, ne themi piket ose duke menduar piketët e metra, themi 12-14 metra. Kjo është profili parë. Kjo pjesa këtu të piketa të metri 12. Nga 11-12, po ja ku e ke, të metri 12, mendohet, kjo janë me resenca shumë tulta, me fjalë që janë 10-20 metra. Iku kjo, vazhdojmë të kjo profili 2. Të profili 2 kemi këtu, ja ku e ke, 12 deri në 13 metra. Se të janë punë geologji, gjurudi. Nuk janë për herë sakta, nuk janë për herë me fjalla e fundit, ka shumë alternativa. Megjithatë, kjo është më e mundshme në këtë objekt. Urojmë që të jetë ajo që ju kërkoni. Kjo është një nime e zakonshme, sepse si që patë atje konfiguracionit e rremit është ka që vështirë edhe ka që hapët. Profesor, si që për atë ditë e disa kollaj bëjde me një nga ashtu, se momentin e parë do ketë që të hapet ai kanali që të hypje ajo. Të zëmë karkaleci. Jo, shishe kollajshme të shti. Atë ditë duhet me morë pa tjetër dhe një geolog, profesor. Se ne nuk të jemi geolog, po tjetë do të bje një këshu si të qedhën ne, duhet edhe një geolog atë ditë. Se ata njofin to materialin, direkt a je lexon të Kur gëmon a i të dokumenton, a jemi në dhejt levizur, apo jemi në dhejt rejnësor?
gjetën brata, gjetën. Po ka nevojë për aty, hajde i gjetë. Po tha me rjeti, rri. Se si ka ra nga terraca, kur janë bërë terraca. Është mush transhea, te unë nuk e nda. Po kjo, ja dhjetë në këtë këtu, i gjithë kjo këtu. Këtu deri këtu, është dhera. Lejmë një pauzë, dhe unë mendoj që Është si e pamarrumi kjo, vetëm po vesh një vit. Lejmë një pauzë, domethënë mas shpjegimit me emrat e këtyre të dyve me këtë, me kapitale po dhe martirët e demokracisë, vrar pa gjyq, nga drejtuesit, një vrar pa gjyq, një rresht tjetër në 30 12 rreshti tjetër nga drejtuesit më të lartë të shtetit komunist. Ju më e kam hallin këtu. Këtë e theksojmë domethënë në format. Emrat mund të jenë nuk më edhe martirët e demokracisë më e madhe dhe ama tekstet do të jetë me kapital se efekti grafik. Kemi në gjë për të korrigjuar edhe ta çojmë atje. Jo është grovë. është pak një gjysmë metër më tutje është grovë. Gjitha për kanal të damë, gjitha mbushën e burë. Vazhdoj të filtroj poshtë kanali, lartë mbushën e burë, që të kesh mund që të talosh lartë dhe të përdosh në. Po filloj që ande, mos e filloj. Se po e fillove këtu, filloj që nga fundi edhe hape kanali. Duhet të afrojsh e pak të se të stari koma. Edhe kështu vjen rrisë. Ajo mes aty është. Sepse ajo ka qenë ka bota e faja raca. Unë mendoj që është kontakt. Tash do të thotë. Ne që kështë bërë të raca këtu, ka që më lartë dhe vete jetë janë. Koritari, aty është fundi i kësaj, apo jo? Aty është fundi i Skarpatit nga ana. E stana e djatë e Skarpat. Ana djatë. Më fal e trashes. E trashes. Këtej përpara tash që kemi është ajo. Sa i gjerë ka që trashes, s'ka problem. Jo, një mesh. Dakor, pra jemi në këtë interval.
Tampone. Pantiziato. Ne gura. Eu si dyre tani e shkap. Tani u thyje nga. Po, tani. Tani e shkruaj. Tani dy. Ja të ke formën e këtyre të rrugë. Tregoj nga në branshë, kjo është nga në branshë. Ja të ke që është ashtë sa po është thyrë, ke këtë të kësaj. E ke të faresë në fare, ke shëfyrë, është frekme. Të dyja shenja që janë ja urdhëro dhe kjo pjesa këtu është. Shikoni një herë. Hajde një herë, sikur janë eshtara të përmume. Ja. Bure shikur, ne? Bure. Nuk është eshtara. E ta kërmoj edhe një rana te. Ata hapin të këtu, okej, ja, ju e dini. Jo, për bashkë, ja tash nuk është shkelte, tash është. Sot me gjykuam që ti përfundojmë këta. Por unë duhet të them nga thellësia e shpirtit, nuk jam pesimist, nuk besoj në gjykimin të unë nuk duhet bëj letërsi, as të thënë që fraza poetike, po i ndjekja ata janë tjetër tash. Anë më duket se Daj Skënderin apo Mark Toçin me i ringjallën. Nga një anë më thot mënde që mos a vetë Zoti nuk desh që ne t'i gjenim eshtrat e tyre. Ashta i ka gjykuar që eshtrat e tyre si qenë për 65 vjetë së bashku këtu në këtë vend të prejë në qetësi, në përjetësi. Dhe por ama jam i gëzuar që tashmë jo vetëm Zoti, po tashmë edhe njerëzit janë të mi tokë, kanë vendosur që të bëjnë dhe një memorial shumë të thjeshtë, një copë shkam gur, dhe ta vendosin diku ku është ajo kumull atje. Dhe atje të shkruajnë emrat të këtyre dy fatëzive, Skënder Çelës edhe Mark Toçi, si dy të rinj, 23 dhe 22 vjeçar, të cilët të pushkatuan pa gjyq nga diktatura komuniste për demokraci dhe për patriotizëm. Unë mendoj se kështu kemi këtë gjithë mundësinë, ne farefisi, dashamirësi të dy palëve të vëmë një buqet me lule. Unë do të bëja thirrje edhe politikanëve shqiptar të vinin të vendosin një lule, sepse ta, pikërisht këta dhe disa të tjerë, të cilët nuk jetojnë, janë dallandyshet e vërteta të
të demokracisë shqiptare që në vitet 47, në bazët idealeve të formimit dhe të genit të tyre. Si kornisë të ngelët buri? Po në qasë të të në arë? Okej, dakor, si përdosi të buri të E ka një lloj harë, do letëruajmë të buri. Te harën e largoj. Fjala parë është faleminderit me njëri. Zotit ta shpërblet mira në familjen tënde në sot. Për me beton të emelin, e ka futur, është 1 metër e futur në kokë. Futur me të mund në kërë. Special parë. Jo, special parë. Jo, lojtëro. Ska shanse ju? I ke zuar dhe me të ngoj kur. To si? Si edhe me një lloj si të qarkume, Vetëm këtu. Nga nësore që nga Faleminderit të dashur familjar, të dashur deputet, pjesëmarrës dhe ju banor të dyja komunave, që bëm të mundur më në fund të pranojmë në gjirin e familjeve tona, dy këta të rinj që sot e tutje do jenë banor të komunës tonë. Ftoj përfaqësuesin e familjarëve, të nderuarin Mirush Kabashi. Mas 65 vjetëve që u krye një krim monstruos, një krim mafios, u vran nga krerët më të lartë të shtetit komunist të kohës, me një skenar tamam mafios të thurur nga Adil Çarçani, me urdhër direkte Enver Hoxhës, në buzë liqenit të Pogradecit, dhe të nesëmen nga frika se mos u konsideruan të ratisur, u internuan familjet e tyre,
Dhe të nesërmen nga Afrika se mos zbuloshin kufomat dhe merresh vesh ky krim mafios në cilin u ndërtua i sistem, atëre të morën dhe por 11 natës me një trashë greke i mbuluan këtu për t'i varrosur një herë për gjithmonë kujtimin e tyre dhe kontributin e tyre. Dhe ne sot këtu nuk jemi në memorial të kujtimit të vdekjes, por ne sot ato i kemi ringjallur, i kemi kthyer në jetë, këto dy djemë që nuk ishin do si do. Prandaj ju nuk e kuptoni, i nderuar kryetar i bashkisë së Pogradecit, Zoti Artan Shkambi, se ç'keni bërë me gjithë përkushtimin tuaj shpirtëror. Ju keni ngjallur nëpërmjet këtyre, jo vetëm dy të rinj, po edhe një dëshmi tjetër të pakundërshtueshme që është nxjerrë nga arshivat sekrete të Komitetit Qendror për faktin që ai sistem u ndërtua mbi bazat e mafjes, mbi bazat e krimit, mbi bazat e gjakut. Por duke thënë këto fjalë, ne nuk kërkojmë shpagim, ne nuk kërkojmë që të bëjmë rikthim, përkundrazi, le të shërbej edhe kjo dëshmi që ta ndërtojmë të sistem, duke se një popull që nuk ka kujtesë nuk mund të ketë ardhmen, duke kujtuar se çfarë kaluam dhe duke evaditur demokracinë, këtë sistem me ndjenjen e tolerancës, me ndjenjen e mirëkuptimit dhe me ndjenjen e besimit reciprok të njëri tjetrit.